Komune Ulqinit definitivisht po hynë në kriz politike, por kjo nuk do të thote se me do e mos do të ketë ndryshim të qeverisjes apo zgjedhje të parakoshme. Nominimi i zyrtari Aleksandr Dabović si kandidati Partisë Demokratike të Socialistëve për të zëvendësuar Loron Rekić nuk do të ndryshoj qëndrimin tashmë të njohur të Forcës së Re Demokratike, e cila i shes zgjedhjet e parakoshme si opsionin më të mirë. Kryetari i këtij subjekti Nazif Cungu thotë se arsye për këtë janë mosrealizimi i premtimeve në bazë të cilëve u formua koalicioni, i cili sipas tij nuk i ka përmbushur as objektivat minimale të caktuara. Unë besoj se tashmë është masë e qartë orientimi i Forcës së Re Demokratike dhe dihet gjeneza e pjesëmarrjes në këtë pushtet lokal, për të cilin na kena nënshkruar një marrëveshje të përbashkët, e cila për fat të keq nuk ka shë realizuar ashtu siç e kena para pa. Na kena qenë ndoshta gati të bindun se me udhëheqjen e pushtetit lokal prej Partisë Demokratike të Socialistëve, komuna Ulqinit do të eci drejt zhvillimit të shumë pritur për qytetarëve të komunës Ulqinit. Kështu që për fat të keq ai nuk ka ndodhur. Na kena mendu se do të fillojnë investimet pra në infrastrukturë edhe do të zvoglohet papunësia, normalisht të gjitha sferat e ekonomisë do të preken dhe do të jesin, domethënë, në drejtim pozitiv. Gjithashtu na jena deklaruar kundra buxhetit për vitin 2021, për të cilin as nuk kena qenë as të informuar, dhe nuk kena pas mundësi që të japim edhe propozimet tona, vrejtjet tona, por është propozu me njëherën, na kena thanë që letë të shkohet në financim të përkohshëm dhe të përgatitet një buxhet i mirëfillt, pasi që kjo është vit shumë i vështirë, se edhe viti kaluar ka qenë vit me pandemi, edhe që vazhdon pra edhe këtë vit, edhe kërken një subtil, dhe më thanë që të jena shumë subtil në lidhe me propozimet mërënda buxhetit, nuk ka arë deri ke përkrahje e një idesë tonë dhe atje normalisht se na kena votuar kundër. Pra, kur i marrim të gjithë këta parametra, disa momente tjera të cilët kanë qenë pra gjatë kësaj periudhe që nuk kena qenë të respektuar, atjera na jena dakorduar mërënda subjektit tonë politik që të kërkojmë faktikisht për partnerëve tonë të koalicionit zgjedhje të parakoshme, sa e do të ishte ma korekte ndaj popullatës tonë. Kështu që ne vazhdimisht mendojmë se zgjedhjet e parakoshme janë të vetme mundësi që të ndalë, dhe më thanë, këtë ramje të lirë faktikisht të komunës Ulqinit. E dimë se për çdo ditë gjirologaria komunës Ulqinit është e bllokuar, ndërmarrje publike gjithashtu janë të bllokuara për shkak të obligimeve të shumta dhe disa prej tyre janë para falimentimit të plot. Dhe më thanë, mendojmë se është korekt pra që të shkohet në zgjedhjet të parakoshme. Disa nga partneret e tjerë të koalicionit të kontaktuar nga televizionit e UTA nuk pranuan të prononcohen lidhur me situatën e krijuar. Kryetari i Këshillit Komunal të Partisë Demokratike të Socialistëve në Ulqin, Sead Osmanović, në bisedë telefonike tha se kandidatura Dabović është përkrahur si nga kryesia partisë, ashtu edhe nga Këshilli Komunal, dhe se mendimin definitiv të partnerve do ta mësojnë në mbledhjen e koalicionit. Sa i përket lidhjes demokratike në Maltezi, kryetari Saubi Mehmeti thot se për nominimin e Dabović kanë mësuar nga mediat dhe se për kraja eventuale apo jo do të diskutohet brenda koalicionit. Ne si partneri koalicionit dhe unë personalisht si kryetari i lidhjes demokratike në Maltezi nuk kam ndonjë informacion, domethënë zyrtar për rrjedhat e zëvendësimit gjeqësisht të emrimit të kandidatit të kryetarit të komunës, por bile ditën e djeshme, për mes mjeteve të informimit publik jam njoftuar se Partia Demokratike e Socialisteve ka dal me një kandidatur për kryetar të komunës. Sa i përket kandidatit, unë vetëm mund të them që ne qëndrimet i marrim në mënyrë kolektive si parti, dhe besoj që duhet të ulemi edhe në kuadër të partneritetit me kolegët tonë të koalicionit në qeverisjen lokale, ta diskutojmë këtë variant dhe të shohim se çka duhet të bëjmë. Në Cungu e shëhë edhe në nënçmues qëndrimin e kohëve të fundit të Partisë Demokratike të Socialistëve lidhur me kandidaturat e mundshme për kryetar,
duke pretenduar se partneret e koalicionit do të përkrahin çdo emër të nominuar. Ditëve të fundit kena pasur edhe licitim me kandidatë për kryetar, domethënë dhe faktikisht ka ardhur deri ke në çmimi i pozicionit të kryetarit të komunës. Domethënë se mundet është formu bindje se kushdo që të jetë kandidat që të kenë shumicën e votë mund të jetë, por e nuk është e vërtet. Domethënë këtu duhet me qenë njerëz të përgatitur, edhe kandidatët duhet të kenë qartë pozicionin se çka janë duke marrë. Por në këtë moment askush nuk merret pra me analizën e gjendjes së përgjithshme, vetëm si të përfundohet procedura edhe atyre që të vazhdojnë. Por ne si subjekt politik nuk jemi formuar për këtë punë, ne jemi formuar që Komuna Ulqinit të dalë për këtyre probleme të shumta, të kapim hapin zhvillimor, edhe të tentojmë që të zhvillojmë turizmin edhe ato potenciale tjera të cilët i kena, do të thonë zhvillimore më të mëdha se askush në nivel të Malit të Zi, të ecin përpara. Duke qartë se edhe partneret e tjerë nuk janë të kënaqur me arritjet e koalicionit aktual, por për ndryshim nga forca, nuk janë pro zgjedhjeve të parakoshme, sidomos në këtë kohë pandemie. Dikujt ndoshta i intereson që të shkohet edhe në zgjedhje të parakoshme, por mendimi im personal është që në këtë periudhë pandemie të shkohet në zgjedhje të parakoshme përderisa zgjedhjet e rregullta do të pasojnë pas disa muajsh, do të thotë asnjë vit i plot. Atëherë vetvetiu shtrohet pyetja sa është kjo e arsyetueshme dhe arsyeshme. Personalisht nuk jam i kënaqur me qeverisjen që është udhëhequr në nivel lokal, por duhet pas parasysh edhe rrethanat të cilat vërtet kanë mbizotruar, bllokadat një pas njëshme, pandemia cila prej fillim vitit 2020, do më thënë prej marsit që ka është përhapur me një shpejtësi të madhe dhe deri më sot, janë gjitha këto kushte që kanë penguar zhvillimin e qytetit, por kjo nuk duhet ta marrim si justifikim për të ta minimizuar problemet që i ka komuna dhe qytetarët to. Sido që të vejnë bisedimet në mes partnerve e qeverisës, duket se Partia Demokratike e Socialistëve nuk do të tërhiqet nga qëndrimet e veta dhe kjo mund të jetë fundi i koalicionit aktual. Aja është masë e qartë, faktikisht na edhe ndjen vetën si opozit në qose këto partnerët e deri tashtu të koalicionit do të vazhdojnë edhe matutje, ne do të shkojmë në opozitë dhe normalisht në mënyrë opozitare do të veprojmë dhe do të bëjmë tentativë që të ndihmojmë që Komuna Ulqinit të rimkambet edhe të fillojmë përsëri në një drejtim ndoshta të cilin na kena fillu edhe më herët me plane urbanistike, me krumullimin e mjeteve financiare, me hapjen e fondeve, edhe ashtu siç kena vepruar në periudhën e kaluar. Që kena menduar që do të vazhdojë tash, por për fat të keq nuk ka vazhduar. Nga burimet e televizionit të UTA mësohet se mbledhjet e kuvendit komunal vështirë të ketë para muajit mars, kur fillon seanca rregullt. Deri atëherë pritet të vazhdojnë tentativat për të arritur një marrëveshje për vazhdimin e qeverisjes deri në fund të mandatit, qoftë edhe pa njën nga subjektet përbërëse.